Ekuina lule ekuina, kuina ja fal buzën në sonte. O, nuk jam në për këto punë. Ma mirë të kthena të ngjarje të showbizit. Çfarë po ndodh me Bejtën pasi që kënga Lule Lule është kthyer në një hit të padiskutueshëm në këtë verë? E me pak fjalë, patën me baba jat e me anëzirë i njërën kësaj kange. Artistat të cilët po dhezin në rrjetet sociale po mundohen të shfrytëzohen nga këto kompani për përfitime të veta. Po besoj që krejt tash të njohim Bejtën, këngëtarin e kangës Lule Lule, ku për një kohë shumë të shkurt arriti që të depërtoj në skenën muzikore, dhe ato shumë fuqishëm. Çfarë po ndodh me Bejtën pasi që kënga Lule Lule është kthyer në një hit të padiskutueshëm në këtë verë? E sa i përket këtij projekti që ju kallëzojone, Bejta vetëm para 2 javëve përmes Insta Storyt bani me dije publikun që i ndjek se ai nuk është në këtë biznes solo, por që do të jetë pjesë e kompanisë SBS Entertainment, pra nën menaxhimin e Jetmir Agaj. As ky i fundit nuk e la pa e bë me dije që Bejta po vjen me një surprizë të madhe, po për çfarë surprize e pat fjalën Jetmirin. Normalisht kënga Lule Lule mori rrafsh e barabart 10 milion viewsa në kanalin e Bejtës në YouTube. E surpriza që e pat fjalën Jetmiri ke pikërisht remixi këngës Lule Lule. E po besoj që krejtve na umsu veshi të engu veç Bejtën të ba e kujna Lule. Tash menaxhmenti fillon lojën e vërtet me këtë këngë, ku kënga e cila pritej të vente remix, do të cilte artistin në një bashkëpunim me këngëtarin Kida. Artistat paralajmëruan këtë remix, i cili duke se ishte gati për lansim, por që disa ditë, video është fshirë nga protagonistët në rrjetet sociale. E thaj për këtë këti remixi, Jetmiri po mduke që e pa suksesin e kësaj kange, edhe tha qysh me dhez Kidën, mas i mora në kompani, se kogja boni pauz e njerëzit besa, janë nisën edhe me arru. Hajtë të bëj remixin e kongës e Bejtës edhe nashti përja jepi një qëtym në rikëthimin e karierës së Kidës. E me pak fjalë, patën me baba jatë e me anëzirë i njërën kësaj kongë. E Bejta përmes një video në rrjetet sociale, po e kom fjalën për këtë videon që shihni prapa meje, tregon që ka heqë dorë nga menaxhimi i Jetmirit dhe se nuk është më pjesë e kompanisë SBS Entertainment. Po besoj se krejt asht janë të interesuar me ditë se ç'a do ndodhë me remixin e paralajmëruar. E Bejta e ka një përgjigje edhe për këtë, ku thot që bashkëpunimi me Kidën nuk do të publikohet dhe se thot që ka qenë një veprim i nxituar prej anës së tij. E prej kësaj videos po kuptojmë që Bejta o te përpishmon për kontratën të cilën e kishte bërë me SBS Entertainment dhe se ai prap do të jetë solo në rrugtimin e tij si artist. Po mendoj që Bejta e ka kuptu që po shfrytëzohet në këtë rast për këngën e tij dhe ka heqë dorë nga bashkëpunimet me këtë kompani muzikore. Por nuk është i vetmi rast ku nga SBS Entertainment largohen artista. Vetëm pak kohë më parë edhe artisti Bardhi shkëputi marrëdhëniet me këtë kompani dhe kaloi nën menaxhimin e Nasir Çelit. E sa u përket këtyre kompanive ku marrin artista, kemi pa që kohëve të fundit nuk kemi artista të rinj në treg, sepse artistat të cilët po dhezin në rrjetet sociale po mundohen të shfrytëzohen nga këto kompani për përfitime të veta.